Po jemi sot këtu bashkë me antarët e kryesisë, me deputet, me aktivistë të ndryshëm që ta kujtojmë personalitetin e presidentit historik Rugova, sigurisht ta nderojmë, ta kujtojmë jetën dhe veprën e tij, trashëgimin e tij, edhe politike, edhe shtetërore që na la, e obligimi ynë është që ta ruajmë dhe ta çojmë përpara. Zëvediu, kërë jemi të figura e Zemë Rugovës, a do të partneri ju e jarëshëm i koalicionit të vizet dhe vendosje me pasin që të qasin dhe figurës të ti? A se për mësë përshka kësa ta asë një asë kanarë me bon derime, përshka më të varë? Po qështje respektit e nderimit është qështje kulturës e se cilit, shtu që nuk është jo qështje imja me cilën nën duhet merëm, është qështje me cilën aj duhet personalisht të merët. A po të koalicionit sot apo jo? Po bisedimet janë duke u zhvillue, disa dalime që kanë qenë programore janë te i kalue, ta është shojmë qështje tjera që kanë betur, janë qështje që do të bisedohen, prej sot e tutje.